Pagëzimi i Jezusit është simboli i shpëtimit për mëkatarët. 1 Pjetri 3, 20, 22. Vetëm pak njerëz, 8 veta gjithsej, shpëtuan nga uji. Ky uji simbolizon pagëzimin që tani ju shpëton ju dhe nuk është heqje e papastërtisë së trupit, por thirrje drejtuar Perëndisë për një ndërgjegje të pastër nëpërmjet ngjalljes së Jezus Krishtit, i cili është në të djathtë të Perëndisë, pasi u ngjit në qiell, ku ati ju nënshtruan engjëj, pushtetet dhe fuqitë. Nëpërmjet kujt u bëm të drejtë? Nëpërmjet mirësisë së Perëndisë. Ne u lindëm në këtë botë, por Perëndia na njitë para se të vinim këtu. Ai e dinte që ne do të lindnim mëkatar dhe na shpëtoi të gjithë ne besimtarve nëpërmjet pagëzimit të Tij, i cili hoqi të gjitha mëkatet e botës. Ai i shpëtoi të gjithë besimtarët dhe i bëri ata njerëzit e Tij. E gjithë kjo është rezultat e mirësisë së Perëndisë. Ashtu siç thuhet te Psalmet, çfarë është njeriu që ai të na mbajë mend ne? Të shëlbyrit që janë shpëtuar nga të gjitha mëkatet janë përfituesit e dashurisë së Tij të veçantë. Ata janë fëmijët e Tij. Çfarë ishim ne që besojmë vetëm në ujin dhe në frymën, para se të bëheshim fëmijët e Perëndisë, para se të bëheshim të drejtë dhe para se të shpëtoheshim dhe të na jepej e drejta për ta thirrur atë? Ne ishim mëkatar, thjesht mëkatar, që u lindëm në këtë botë për të jetuar 60, 70 ose 70, 80 vjeç, nëse jemi të shëndetshëm. Para se të laheshim nga mëkatet tona dhe para se të kishim besimin në ungjillin e pagëzimit të Jezusit dhe gjakut të Tij, ne ishim njerëz të padrejtë që patjetër do të shkatëroheshim. Apostulli Paul tha se ai ja kishte borxh mirësisë së Tij faktin që ai ishte ai që ishte. Falëmirësisë së Tij që ne jemi ata që jemi tani. Ne e falënderojmë atë për mirësinë e Tij. Krijuesi zbriti në këtë botë dhe na shpëtoi duke na bërë fëmijët e Tij, njerëzit e Tij. Ne e falënderojmë atë për mirësinë e shpëtimit të ujit dhe të frymës. Cila është arsyeja që ai na lejon që të bëhemi fëmijët e Tij, të drejtët? A mos është se jemi të bukur? A mos është se jemi të denjë? Apo mos është se jemi kaq të mirë? Le të mendojmë rreth kësaj dhe të japim falënderime atje ku duhet. Arsyeja është që Perëndia na krijoi për të na bërë njerëzit e Tij dhe për të na lejuar të jetojmë në mbretërinë e qiellit me të. Perëndia na bëri popullin e Tij që të na lejoi të jetojmë përgjithmonë me të. Nuk ka asnjë arsye tjetër që Perëndia na bekoi me jetë të përjetshme. Nuk është e vërtetë që ai na bëri njerëzit e Tij sepse ne jemi më të bukur, më të denjë ose sepse jetojmë një jetë më të pastër se sa krijesat e tjera të Tij. Arsyeja e vetme është se ai na dhoi ky ujë simbolizon pagëzimin që tani na shpëton 1 Pjetri 3:21. Vetëm pak njerëz, 8 veta gjithsej, shpëtuan nga uji 1 Pjetri 3:20. Vetëm disa, njëri nga një qytet dhe dy të një familjeje janë shpëtuar. A jemi më të mirë se të tjerët? As pak. Ne nuk jemi kaq të veçantë, por megjithatë ne shpëtuam nëpërmjet besimit tonë në ujin dhe në frymën. Është një mrekull i mes mrekullish që kemi shpëtuar dhe kjo është një dhuratë dhe bekim i pakushtëzuar nga Perëndia që ne mund ta therrasim atij ynë, Zoti ynë. Ne asnjëherë nuk mund ta mohojmë këtë. E si mund ta quanim atij ynë ose Zoti ynë nëse ne akoma do të ishim mëkatar? Kur mendojmë rreth faktit që jemi shpëtuar, ne e dim se Perëndia na do si mund të mos ta falenderojmë atë? Nëse nuk do të kishte qenë për dashurinë e Tij, bekimet e Tij, ne do të kishim lindur dhe vdekur pa patur asnjë qëllim dhe të gjithë do të kishim shkuar në ferr. Ne falenderojmë Perëndin përsëri dhe përsëri për bekimet e Tij dhe për dashurinë që na bëri fëmijët e Tij dhe të denjë para syve të Tij. Shpëtimi i çmuar i dhën tekën e nëpërmjet pagëzimit të Jezusit. Pse u shkatëruan njerëzit e kohës së Noeut? Sepse ata nuk besuan në ujin, pagëzimin e Jezusit. Ky uj simbolizon pagëzimin që tani na shpëton. Tek Pjetri 1 është shkruar se vetëm pak njerëz, 8 veta gjithsej, shpëtuan nga uji. Sa njerëz ishin vallë në kohën e Noeut?
Nuk kemi asnjë ide sa sa njerëz ishin në atë kohë, por le të supozojmë se ishin rreth 1 milion. Vetëm 8 vetë të familjes së Noeut nga 1 milion shpëtuan. Ky raport do të ishte pothuaj i një lloj sot. Thuhet se janë më shumë se 5 bilion njerëz në tokë tani. Midis atyre që sot besojnë në Jezus, sa prej tyre janë larë nga mëkatet e tyre? Nëse do të shikonin në një qytet vetëm, atëherë do të ishin vetëm disa. Në një qytet që ka rreth 250.000 vetë, sa prej tyre do të jenë shëlbyrë nga mëkatet e tyre, ndoshta 200? Atëherë cili do të qera raporti? Kjo do të thotë që më pak se një në 1.000 ka marrë bekimin e shëlbimit. Mesatarisht janë rreth 12 milion të krishterë në Kore, duke përfshirë katolikët. Nga të gjithë këta, sa prej tyre kanë lindur përsëri nga uji dhe nga fryma? Duhet ta kemi parasysh se vetëm 8 shpëtuan nga e gjithë popullsia e botës në kohën e Noeut. Duhet ta dim dhe të besojmë se Jezusi lau mëkatet e të gjithë atyre që besojnë në pagëzimin e ti, në përmjet të cilit ai e hoqi të gjithë mëkatin. Nuk ka shumë njerëz që besojnë se Jezusi na shëlbeu të gjithëve me pagëzimin e ti dhe gjakun e ti në kryq. Shikoni pikurën e famshme të ringjalljes së Krishtit. Sa njerëz të ringjallur tregohen aty? Mund t'i shikoni duke zbritur nga kështjella e Jeruzalemit në drejtim të figurës së Jezusit, i cili i mban të hapur krahët e ti. Sa prej tyre janë teologë? Sot ka shumë teologë në botë, por ne gjejmë shumë pak që dinë dhe besojnë në pagëzimin e shëlbimit. Disa teologë thonë se arsyeja që Jezusi u pagëzua ishte se ai ishte i përulur, dhe disa të tjerë thonë se ai u pagëzua që të bëhej më shumë si njerëzit e tjerë. Por është shkruar në Bibël se të gjithë apostujt, duke përfshirë Pietrin dhe Gjonin, dëshmuan për transferimin e mëkateve tona tek Jezusi në përmjet pagëzimit të ti, dhe ne e besojmë këtë gjithashtu. Apostujt dëshmojnë në shkrimet e shenjta se mëkatet tona u kaluan tek Jezusi me pagëzimin e ti. Është një dëshmi e mahnitshme e mirësisë së Perëndisë që ne mund të çlirohemi vetëm duke besuar në të. Nuk ka asnjë ndoshta rreth pagëzimit të shëlbimit. Kush e merr dashurinë e pakufishme të Perëndisë? Personi që beson në pagëzimin e Jezusit dhe gjakun e tij. Ne kemi tendencë të besojmë se do të shpëtohemi vetëm duke besuar në Jezus. Të gjitha kultet janë të bindura rreth shpëtimit sipas besimit të tyre dhe shumë njerëz mendojnë se pagëzimi i Jezusit është thjesht njëri prej tyre. Por kjo nuk është e vërtetë. Nga qindra librat që kam lexuar, nuk kam qenë në gjendje të gjej ndonjë libër rreth shpëtimit që cilëson marrëdhënien midis shëlbimit në pagëzimin dhe në gjakun e Jezusit dhe midis shpëtimit. Vetëm 8 shpëtuan në kohën e Noeut. Nuk e di se sa shumë do të shpëtoheshin sot, por ndoshta jo shumë njerëz. Ata që do të shpëtohen janë ata që besojnë në pagëzimin dhe në gjakun e Jezusit. Nga vizitat që kam bërë në shumë kisha, më është mbushur mendja që ka shumë pak që predikojnë ungjillin e pagëzimit të Jezusit, që është ungjilli i së vërtetës. Nëse nuk besojmë në shëlbimin e pagëzimit dhe të gjakut të Jezusit, ne përsëri mbetemi mëkatarë. Nuk ka rëndësi se sa besnik jemi për të shkuar në kishë. Ne mund të shkojmë në kishë besnikërisht gjatë gjithë jetës sonë. Por nëse akoma kemi mëkat në zemrat tona, ne akoma jemi mëkatarë. Nëse kemi shkuar në kishë për 50 vjet, por përsëri kemi mëkat në zemrat tona, besimi i 50 viteve nuk është asgjë tjetër përveç se falësitë. Është shumë më mirë që të kemi vetëm një ditë të besimit të vërtetë. Midis atyre që besojnë në Jezus, vetëm ata që besojnë saktësisht në kuptimin e pagëzimit të Jezusit dhe në gjakun e tij, do të lejohen të hyjnë në mbretërinë e qiellit. Besimi i vërtet është besim në faktin që biri i Perëndis zbriti në këtë botë dhe u pagëzua për të hequr të gjitha mëkatet e botës. Është ky besim që na udhëheq në mbretërinë e qiellit. Ne gjithashtu duhet të besojmë se Jezusi u gjakos në kryq për mua dhe për ty ne gjithashtu duhet që ta dim këtë në mënyrë që ta falenderojmë atë. Çfar jemi ne? Ne jemi bitë e njerëzit që ai shpëtoi me pagëzimin dhe gjakun e tij. Si mund të mos ta falenderojmë atë?
Jezusi u pagëzua në Jordan kur ishte 30 vjeç në mënyrë që të na shpëtonte. Duke bërë këtë, ai hoqi të gjitha mëkatet tona dhe mori gjykim për ne në kryq. Kur ne mendojmë rreth kësaj, nuk mund të bëjmë asgjë tjetër përveç se ta falenderojmë atë përulësisht. Ne duhet ta dim se çdo gjë që bëri Jezusi në këtë botë ishte për shpëtimin tonë. E para, ai erdhi në këtë botë. Ai u pagëzua, u kryqëzua në kryq, u ringjall nga të vdekurit mbas 3 ditëve dhe tani qëndron në krahun e djathtë të Perëndisë. Shëlbimi i Perëndisë është për të gjithë dhe secilin prej nesh pa përjashtim. Shpëtimi i Jezusit është i tërë për ty dhe për mua. Ne e lavdërojmë Perëndin për dashurinë e tij dhe për bekimet e tij. Ne dim një këngë ungjilli që i ka fjalët kështu. Është një histori e bukur. Mes kaq shumë njerëzve në botë, unë jam ai që ka dashurinë dhe shpëtimin e tij. O, sa e habitshme është dashuria e tij. Dashuria e tij për mua, dashuria e tij për mua. Është një histori e bukur. Mes kaq shumë njerëzve në botë, ne jemi ata që jemi shpëtuar, që u bëm njerëzit e tij. Ne po veshim dashurinë e tij. O, dashuria e Perëndisë, mirësia e Perëndisë. O, sa e habitshme është dashuria e tij. Dashuria e tij për mua. Jezusi erdhi këtu për të më shpëtuar mua dhe ty dhe shëlbimi i pagëzimit të tij është si për mua ashtu dhe për ty ungjilli nuk është ndonjë përallë. Është e vërteta që na largon nga jeta e angarisë dhe na çon në mbretërinë e bukur të Perëndisë. Besimi është marrëdhënia midis Perëndisë dhe vetes tuaj. Ai zbriti në këtë botë për të na shpëtuar ne. Ai u pagëzua dhe mori gjykimin e kryqit për të larë mëkatet tona. Çfarë bekimi është kur besimtarët mund ta therrasin Perëndin atin e tyre? Si mund të besojmë në Jezus si shpëtimtari ynë dhe të shpëtohemi nga mëkati me besimin tonë? Kjo është e gjitha e mundur për shkak të dashurisë së pakufishme të Tij për ne. Ne kemi shpëtuar për shkak të Tij që na deshte ne në fillim. Jezusi hoqi të gjitha mëkatet tona një herë e përgjithmonë. Sepse edhe Krishti vdiq një herë e përgjithmonë për mëkatet, i drejti për të padrejtët, që ai t'ju sillte te Perëndia 1 Petri 3:18. Jezus Krishti u pagëzua për shëlbimin tonë dhe vdiq një herë në kryq për të shpëtuar ty dhe mua, të padrejtët. A jemi shpëtuar një herë e përgjithmonë apo shpëtohemi vazhdimisht? Një herë e përgjithmonë. Që të mos kishim nevojë të qëndronim përpara Perëndisë për gjykimin ton, ai vdiq një herë në këtë botë. Në mënyrë që të jetonim në mbretërinë e qiellit përpara Perëndisë, ai zbriti në këtë botë në mish dhe i lau të gjitha mëkatet tona plotësisht një herë e përgjithmonë me pagëzimin e tij, me vdekjen e tij në kryq dhe me ringjalljen e tij. A e beson se Jezus Krishti na shpëtoi plotësisht me pagëzimin dhe gjakun e tij? Nëse nuk beson në ungjillin e pagëzimit dhe gjakut të tij, nuk mund të shpëtohesh. Me që jemi kaq të dobët, ne nuk mund të lindemi përsëri nëse nuk besojmë se Jezusi lau plotësisht të gjitha mëkatet tona një herë e përgjithmonë me pagëzimin dhe gjakun e tij. Ai u pagëzua për të hequr të gjitha mëkatet tona dhe u gjykua në kryq një herë e përgjithmonë për të gjithë. Jezusi hoqi një herë e përgjithmonë të gjitha mëkatet e mëkatarëve me shëlbimin e pagëzimit dhe gjakut të tij. Do të ishte e pamundur për ne si qenie njerëzore të shëlbeheshim nëse do të na duhej të pendoheshim sa herë që mëkatonim, të ishim të mirë dhe mirëdashës gjatë gjithë kohës dhe gjithashtu të ofronim shumë gjëra për kishën. Prandaj besimi në pagëzimin e Jezusit dhe në gjakun në kryq është një domosdoshmëri për shpëtimin tonë. Ne duhet të besojmë në ujin dhe gjakun. Në mënyrë që të lindemi përsëri, nuk mund që thjesht të bëjmë punë të mira. Nuk do të vlente që të blinim kostume të mira për të varfërit ose të shërbenim ushqime të shijshme për priftërinë. Jezusi shpëton vetëm ata që besojnë në pagëzimin e tij dhe në gjakun e tij. Në qoftë se besojmë se Perëndia na shpëtoi nëpërmjet Jezusit me pagëzimin dhe me gjakun e tij një herë e përgjithmonë, ne do të shpëtohemi. Disa mendojnë se edhe pse Perëndia e ka thënë këtë në Bibël, përsëri ata duhet ta mendojnë më tej këtë çështje. Kjo varet nga ata. Por ne duhet të besojmë në fjalën e tij ashtu siç është shkruar. Tek Hebrejve 10,
10 është shkruar se ai na shpëtoi të gjithëve një herësh. Është e vërtetë se Perëndia shpëtoi një herë e përgjithmonë ata që besuan në pagëzimin dhe në gjakun e Jezusit. Ne gjithashtu duhet ta besojmë këtë. Ai vdiq një herë, na shpëtoi të gjithëve një herë e përgjithmonë. O vëllezër, besoni dhe shëlbehuni. Vini barat tuaja në pagëzimin e Jezusit. Jezusi na shpëtoi nga e gjithë padrejtësia dhe mëkatet një herë e përgjithmonë, duke u pagëzuar një herë, duke derdhur gjak një herë. I drejti për të padrejtët 1 Pjetri 3:18. Jezusi është Perëndia pa mëkate, që nuk ka mëkatuar asnjëherë. Ai zbriti te ne në mish për të shpëtuar njerëzit nga mëkatet e tyre. Ai u pagëzua dhe i hoqi të gjitha mëkatet e të padrejtëve. Ai na shpëtoi nga mëkati dhe padrejtësia. Të gjitha mëkatet e njerëzve nga lindja deri në vdekje u kaluan tek Jezusi kur ai u pagëzua, dhe të gjithë shpëtuan nga gjykimi kur ai derdhi gjak dhe vdiq në kryq. Ai u pagëzua për mëkatarët dhe vdiq në vend të mëkatarëve. Ky është shëlbimi i pagëzimit të tij. Jezusi na shpëtoi të gjithë ne mëkatarëve një herë e përgjithmonë. Sa i dobët që është secili prej nesh. Jezusi na shëlbeu të gjithëve nga mëkatet tona që nga lindja jon deri në vdekje dhe ofroi veten për gjykimin në kryq. Ne që besojmë në Jezus, duhet të besojmë që ai na shpëtoi një herë e përgjithmonë me pagëzimin dhe gjakun e tij. Ne jemi të dobët, por jo Jezusi. Ne nuk jemi besnik, por Jezusi është. Perëndia na shpëtoi të gjithëve një herë e përgjithmonë. Sepse kaq e deshi Perëndia botën, saqë i dha birin e vetëm lindur, që kushdo që beson në të, të mos humb, por të gëzoj jetën e amshuar, Gjoni 3, 16. Perëndia na dha birin e tij të vetëm lindur. Ai bëri që biri i tij të pagëzohej në mënyrë që atij t'i kaloheshin të gjitha mëkatet e botës, që ai të merrte gjykimin për të gjitha qenjet njerëzore. Çfarë shpëtimi i mahnitshëm që është ky? Çfarë dashurie e mahnitshme që është kjo? Ne falenderojmë Perëndin për dashurinë dhe shpëtimin e tij. Perëndia i shpëton ata që besojnë në ujin dhe në gjakun e Jezusit, në pagëzimin e Jezusit dhe në faktin se Jezusi është biri i Perëndisë. Prandaj, ata që besojnë në Jezus mund të shpëtohen duke besuar në të vërtetën e pagëzimit dhe në gjakun e Jezusit dhe të kenë jetën e përjetshme si të drejtët. Ne të gjithë duhet ta besojmë këtë. Kush na shpëtoi ne? A ishte Perëndia që na shpëtoi, apo ishte ndonjë nga krijesat e tij që na shpëtoi? Ishte Jezusi, që është Perëndia, i cili na shpëtoi. Ne kemi shpëtuar sepse besuam në shëlbimin e Perëndisë dhe ky është shpëtimi i shëlbimit. Jezusi është Zoti i shpëtimit. Cili është kuptimi i Krishtit? Prifti, mbreti dhe profeti. Jezus Krishti është Perëndia. Jezus do të thotë shpëtimtari dhe Krisht do të thotë dikush që është vajosur. Ashtu si Samueli vajosi Saulin në 10-ën e vjetër, mbretërit vajoseshin, priftërinë vajoseshin dhe që një profet të shërbente profetërinë, ai duhej të vajosej. Jezusi erdhi në këtë botë dhe u vajos për tre detyra, atë të priftit, mbretit dhe të profetit. Si prifti qiellor, ai u pagëzua që të merrte mbi vete mëkatet e botës, në vend që tua kalonte ato të gjitha krijesave. Duke ju bindur vullnetit të atit të ti, ai e paraqiti veten si flijim për mëkatin për para atit. Unë jam udha, e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek ati përveç se në përmjet meje. Jezusi shpëtoi ata prej nesh që besojnë në të, duke i hequr të gjitha mëkatet tona në përmjet pagëzimit të ti dhe duke u kryqëzuar. Pasi jeta e mishit është në gjak, Levitiku 17, 11. Jezusi u gjakos në kryq mbas pagëzimit të tij, duke ofruar kështu jetën e tij përpara Perëndis si pagën për mëkatet tona, që ne besimtarët të mund të shpëtohemi. Ai u ringjall 3 ditë mbasi vdiq në kryq dhe ai u predikoi ungjillin shpirtrave të mbyllur në burg. Ata që nuk janë shëlbyer akoma janë si të burgosur shpirtëror në burgun e mëkatit dhe atyre Jezusi u predikon ungjillin e së vërtetës, ungjillin e ujit dhe të gjakut. Perëndia na ka dhënë ungjillin e ujit dhe të frymës për të na shpëtuar. Çdo njeri që beson në të ka lindur përsëri.
pagëzimi dhe gjaku I Jezusit shpëton mëkatarët. Jezus Krishti është shpëtimtari ynë dhe kjo dëshmohet tek 1 Pjetri 3, 21. Ky uj simbolizon pagëzimin që tani ju shpëton ju dhe nuk është heqje e papastërtisë së trupit, por thirrje drejtuar Perëndisë për një ndërgjegje të pastër. Uji I pagëzimit të Jezusit është një domosdoshmëri për shpëtimin e mëkatarëve. Si mund të kemi një ndërgjegje të pastër për para Perëndisë? Duke patur besim në pagëzimin dhe në gjakun e Jezusit. Jezusi I lau mëkatet e të gjithë mëkatarëve duke I marrë mbi vete të gjitha mëkatet e tyre nëpërmjet pagëzimit të Tij. A besoni në pagëzimin e Jezusit? A besoni se zemrat tona janë plotësisht të pastruara nga të gjitha mëkatet nëpërmjet pagëzimit të Jezusit? Zemrat tona janë pastruar nga të gjitha mëkatet, por mishi ynë akoma mëkaton. Dikush është shëlbyer, kjo nuk do të thotë që ai nuk do të mëkatojë përsëri. Ne mëkatojmë. Por zemrat tona qëndrojnë të pastra nga mëkati për shkak të besimit tonë në pagëzimin e Tij. Kjo nuk do të thotë dhe nuk është heqje e papastërtisë së trupit, por thirrje drejtuar Perëndisë 1 Pjetri 3, 21. Meqense Jezusi lau mëkatet e mia dhe meqense Perëndia e pranoi gjykimin për mua, si të mos besoj unë në të? Duke e ditur se Jezusi, që është Perëndi, më shpëtoi nëpërmjet pagëzimit dhe gjakut të Tij, si mund të mos besoj në të? Ne kemi shpëtuar përpara Perëndisë dhe tani ndërgjegjet tona janë të pastra. Ne nuk mund të themi më përpara Perëndisë se Jezusi nuk I lau plotësisht mëkatet tona pa thënë se Perëndia nuk na do ndërgjegja jonë është jashtëzakonisht e ndjeshme dhe na tregon sa herë që bëjmë gabim. Nëse na shqetëson sado pak ndërgjegja, ne nuk mund të çlirohemi plotësisht nga mëkati pa besuar në pagëzimin e Jezusit. Kjo është mënyra e vetme për të patur një ndërgjegje të pastër. Kur na shqetëson ndërgjegja, do të thotë se diçka nuk shkon mirë. Uji I pagëzimit të Jezusit pastron të gjithë pislëkun e mëkatit. Jezusi I hoqi të gjitha mëkatet tona me pagëzimin e Tij dhe na pastroi të gjithëve. Kur ne me të vërtet e besojmë këtë, atëherë edhe ndërgjegja jon pastrohet me të vërtet. E si mund të pastrohet ndërgjegja jon? Duke besuar në pagëzimin dhe në gjakun e Jezusit. Çdo njeri ka një ndërgjegje të keqe dhe të pisë që nga lindja. Por, nëse besojmë se të gjitha mëkatet tona u kaluan tek Jezusi, ne mund ta fshijmë atë njohë. Ky është besimi I të lindurit për sëri. Nuk është diçka që e pohoni me ndërgjegje. A e ke ndërgjegjen të pastër? A është e pastër sepse ke bërë një jetë të mirë apo është e pastër sepse të gjitha mëkatet e tua u kaluan tek Jezusi dhe ti beson në të? Vetëm nëpërmjet këtij besimi ti mund të kesh një ndërgjegje të pastër. Ka fjalë me jetë dhe fjalë pa jetë. E si mund të pastrohen ndërgjegjet e të gjithë njerëzve? E vetmja mënyrë që të jemi të drejtë dhe të kemi një ndërgjegje të pastër është të besosh në shëlbimin e plotë nëpërmjet Jezusit. Kur ne shenjtërohemi duke besuar në pagëzimin e Tij, kjo nuk do të thotë heqje e papastërtisë së trupit, por thirrje drejtuar Perëndisë. Për këtë, ai u pagëzua dhe vdiq në kryq dhe u ringjall nga të vdekurit dhe tani qëndron në krahun e djathtë të Perëndisë. Kur të vijë koha, ai do të vijë në këtë botë përsëri. Ai do t'u shfaqet për së dyti, jo për mëkatet, por për t'u sjellë shpëtimin atyre që e presin me padurim Hebrejve 9:28. Ne besojmë se ai do të vijë që të na marrë ne që e presim me padurim atë që besojmë në pagëzimin dhe gjakun e Tij. Një eksperiment klinik I besimit. A mund të shpëtohemi pa pagëzimin e Jezusit? Kur? Ne zhvilluam një eksperiment të vogël klinik të paplanifikuar te kisha jon tajon. Hirësia e tij park I kishës tajon I tha një çifti se nuk kishte mëkat në botë, por nuk arriti që ta shpjegonte mirë kuptimin e pagëzimit të Jezusit. Bashkëshorti zakonisht flinte gjatë predikimeve kur ndiqte kishat e tjera, sepse të gjithë priftërinjt predikonin ungjillin duke lënë mënja në shëlbimin nëpërmjet pagëzimit të Jezusit, duke e detyruar atë në këtë mënyrë të pendohej çdo ditë. Por këtu në kishën tajon ai e dëgjoi predikimin me vëmendje të madhe, sepse ati ju tha që të gjitha mëkatet e ti ishin kaluar te Jezusi.
ishte e lehtë për gruan e tij ta binte atë të vinte në kishë me të tani. Një dit ai ishte ulur në kishë dhe dëgjoi romakëve 8, një që thotë, tani pra, nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. Menjëherë ai mendoi, ah, nëse dikush beson në Jezus, ai është pa mëkat. Me që unë besoj në Jezus, atëherë edhe unë jam pa mëkat. Kështu ai telefonoi kunatin e tij dhe shumë nga miqtë e tij një nga një dhe u tha, a ke mëkat në zemër? Atëherë besimi yt nuk është i saktë. Me këtë, hirësia e tij park pësoi humbje. Bashkëshorti nuk dinte ndonjë gjë rreth pagëzimit të Jezusit, por ai vazhdoi të këmbëngulte që tani ishte pa mëkat. Më vonë çifti filloi të kishte probleme. Gruaja ishte më besimtare, por përsëri kishte mëkat në zemër, ndërsa burri thoshte që ishte pa mëkat në zemër. Bashkëshorti shkonte në kishë vetëm disa herë, pasi tashmë ai ishte pa mëkat. Gruaja ishte e sigurt se që të dy ata akoma kishin mëkat në zemrat e tyre. Ata filluan që të debatonin për këtë. Bashkëshorti këmbëngulte që ai ishte pa mëkat sepse tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. Dhe gruaja debatonte se ajo akoma kishte mëkat në zemër. Një ditë, grua së tij i kishte mbetur kaq shumë mendja për këtë, sa ajo vendosi të shkonte dhe ta pyeste priftin se çfarë deshi të thoshte kur tha se të gjitha mëkatet kishin kaluar te Jezusi. Kështu një ditë mbas shërbimit të mbrëmjes, ajo i tha burrit të shkonte në shtëpi dhe ia bëri pyetjen hirësisë së tij parë. Ai tha, "E di që ju po përpiqeni të na thoni diçka, por jam i sigurt se ka një pjesë shumë të rëndësishme që është e fshehur. Ju lutem më thoni se çfarë është." Dhe hirësia e tij park i tregoi asaj rreth të qenurit të lindur përsëri prej ujit dhe prej frymës. Pastaj ajo menjëherë e kuptoi pse ishte shkruar tek Romakëve 8, 1, tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. Ajo e besoi menjëherë dhe u shpëtua. Më në fund ajo e kuptoi se të gjitha mëkatet tona u kaluan tek Jezusi nëpërmjet pagëzimit të tij, në mënyrë që ata që janë në Krisht të mos dënoheshin. Ajo filloi t'i kuptonte fjalët e shkruara. Ajo më në fund zbuloi se qëllësi i shëlbimit ishte pagëzimi i Jezusit dhe se ne mund të bëhemi të drejtë nëpërmjet shëlbimit të pagëzimit. Bashkëshorti nuk kishte shkuar në shtëpi, por po e priste atë jashtë. Ai e pyeti, "A je shëlbyer tani?" Tani ai dëgjoi se çfarë i kishte thënë prifti asaj dhe filloi të ngatërrohej vetë. Ai asnjëherë nuk kishte dëgjuar rreth ungjillit të pagëzimit të Jezusit më përpara. Ai ishte i sigurt se ai nuk kishte më mëkat në zemër edhe pa pagëzimin e Jezusit. Kështu ata debatuan përsëri në shtëpi. Kësaj radhe ata i kishin ndëruar pozicionet. Gruaja pyeste bashkëshortin nëse ai kishte mëkat në zemër apo jo. Ajo e pyeste atë se si mund të ishte ai pa mëkat kur ai nuk besonte në pagëzimin e Jezusit. Ajo debatoi me të dhe i kërkoi atij që të shikonte brenda në ndërgjegjen e tij. Duke ekzaminuar ndërgjegjen e tij, ai e kuptoi se akoma kishte mëkat në zemër. Kështu ai shkoi tek hirësia e tij park dhe i rrëfeu atij se kishte mëkat në zemër. Pastaj ai pyeti, kur ata vinin duart e tyre në kokën e cjapit të flijimit, e bënin këtë para se ta vrisnin apo mbasi ta vrisnin? Ai asnjëherë nuk kishte dëgjuar rreth ungjillit të ujit dhe të frymës. Prandaj ai pati shumë konfuzion. Ky ishte qëllimi i këtij eksperimenti shpirtëror. Jezusi duhej që të pagëzoi që mënyrë që të gjitha mëkatet e botës t'i kalonin atij. Vetëm atëherë ai mund të vdiste në kryq, sepse paga e mëkatit është vdekja. Ai vinin duart mbi kokën e flijimit para apo mbasi ta vrisnin? Ai e bëri këtë pyetje pasi ishte i ngatëruar rreth vënies së duarve dhe pagëzimit të Jezusit. Prandaj hirësia e tij park i shpjegoi atij shëlbimin e pagëzimit të Jezusit. Atë ditë, bashkëshorti për herë të parë dëgjoi rreth ungjillit të ujit dhe të frymës dhe u shëlbye. Ai e dëgjoi ungjillin vetëm një herë dhe u çlirua. Ky ishte një eksperiment i mënjanimit të pagëzimit të Jezusit. Ne mund të themi se nuk kemi mëkat, por sigurisht që kemi mëkat në zemrat tona pa pagëzimin e Jezusit.
Njerëzit zakonisht thonë se Jezusi i pastroi të gjitha mëkatet duke vdekur në kryq, por vetëm ata që besojnë në pagëzimin dhe në gjakun e Krishtit mund të thonë që nuk kanë mëkat për para Perëndisë. Hirësia e tij park e provoi me këtë çift se nuk mund të shëlbehemi plotësisht nga mëkatet tona pa shëlbimin në përmjet besimit në pagëzimin e Jezusit. Simboli i shpëtimit, pagëzimi i Jezusit. Cili është simboli i shpëtimit? Pagëzimi i Jezusit. Ky uj simbolizon pagëzimin që tani na shpëton. Jezusi zbriti në botën tonë për të larë të gjitha mëkatet e botës, për t'i bërë ndërgjegjet tona aq të pastra sa dëbora e bardhë. Ne jemi pastruar nga të gjitha mëkatet sepse Jezusi i mori të gjitha ato mbi vete nëpërmjet pagëzimit të tij. Ai na shpëtoi me pagëzimin dhe me gjakun e tij. Prandaj të gjitha krijesat duhet të gjunjëzohen para tij. Ne kemi shpëtuar duke besuar në Jezus. Ne bëhemi fëmijët e Perëndisë dhe shkojmë në qiell duke besuar në Jezus. Ne bëhemi të drejtë duke besuar në Jezus. Ne jemi priftëria e shenjtë. Ne mund ta quajmë Perëndin Atin ton. Ne jetojmë në këtë botë, por ne jemi mbretër. A besoni me të vërtetë se Perëndia shpëtoi ata prej nesh që besojnë në shëlbimin e ujit dhe të frymës? Shëlbimi ynë asnjëherë nuk mund të jetë i plot pa pagëzimin e Jezusit. Besimi i vërtet që Perëndia dhe Jezusi njojnë është që të besosh ungjillin e Jezusit që na shpëtoi me pagëzimin e tij, kryqin e tij dhe me frymën. Ky është i vetmi besim i vërtet. Mëkatet tona u lanë kur Jezusi i hoqi ato me pagëzimin e tij dhe të gjitha mëkatet tona u paguan kur ai u gjakos në kryq. Jezusi na shpëtoi me ujin dhe me frymën. Po, ne besojmë.